Pas muajit të shenjtë Ramazanit, besimtarët e Shkodrës u mblodhën në mëngjesin e sotëm në xhamitë të qytetit të tyre për faljen e namazit të Fitr Bajramit, kësaj fese të rëndësishme për besimin islam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Përfaqësuesi mëftinisë së Shkodrës, teologu Arben Halluni, në mesazhin drejtuar besimtarëve të mbledhur në xhaminë e madhe e Bubekër të qytetit, tha se shqiptarët duhet të jenë krenar sepse jetojnë në një shoqëri shumë fetare, ku antarët e të gjithë besimeve bashkëtojnë prej shekujsh në paqe, harmoni dhe respekt të ndërsjellët. Modeli shqiptar i respektit, bashkëjetesës dhe harmonisë fetare është gjithashtu një kolonë solide në ndërtesën e vetë shtetit shqiptar. Gjithashtu, na frymëzon në vizionin tonë për një botë të pastë, ku racat, fetë, kultura të gjithë njerëzit bashkëtojnë në harmoni. Pas muajit të mallnueshëm të Ramazanit, tha teologu Alluni, festa Fitr Bajramit sjell paqen dhe harmoninë mes besimtarve. Shkodra është qyteti ku në vitin 1990 qytetarët, pa dallim të përkasisë fetare, u ngritën kundër regjimit komunist të kohës, duke rihapur bashkërisht kishat dhe xhamit, dëshmikoi një traditë të hershme të harmonisë ndërfetare. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllumsulo.